Ajo që njoftoi si konferencë të rëndësishme për shtyp rezultoi një njoftim për krijimin e një forumi për arbreshët. Ka vendosur ngritjen e forumit U jam arbresh si një strukturë konsultative, bashkërenduese dhe promovuese. Por presidenti u përgjigje dhe interesit të medias për situatën politike, kryesisht për deklaratat që bëri ndaj tij kryeministri Edi Rama, duke u ndalur te ftesa që kreu i qeverisë i bëri për ta ndihmuar, teksa tha se është në vështirësi. Un po të kem ndonjë problem shëndetësor, shkoj te doktori. E kuptoni se askush mund të më jap një ndihmë më të madhe se ai. Unë nevojë për piktura nuk kam. Sa i takon parametrave të mi, ata janë gjithnjë në përmirësim. Presidenti sqaroi edhe qëndrimin e tij për krizën politike duke shigjetuar edhe ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian. Vetëm shqetësimi më shkyr data 19 tetor për çështjet e integrimit evropian, mos u lodhni të pyesni as ambasador, as i përfaqësues të Bashkimit Evropian, që kanë mandatin gjithmonë të kufizuar 3 deri në 4 vjet, që të thotë të vërtetën se si është. Presidenti u shfaq kritike edhe ndaj opozitës për të cilën thotë se po rri indiferente ndaj çështjeve të mëdha. Dhe opozita duhet ta ketë qartë që nuk mund të rri anash problemeve të mëdha dhe sfidave të mëdha që ka vendi, nuk mjafton vetëm me denoncime, por duhet për të marrë përgjegjësi. Presidenti tha gjithashtu se nuk ka frikë nga shkarkimi dhe as nga përgjigja që pritet të jap Komisioni Venecias për këtë çështje, pas kërkesës së dërguar nga majoranca.